bëhet fjalë për një operacion të nisur rreth një vit më parë në bashkëpunim të policisë së shtetit dhe prokurorisë së posaçme SPAK-ut, por edhe të agjencisë mbikëqyrjes policore AMP-s, ku bëhet fjalë për disa shtetas të huaj të vendeve të treta, të cilët emigronin dhe vinin në vendin tonë dhe merrin kontrata fiktive pune në biznese të ndryshme. Siç shumë shqiptar dalin jashtë territorit shqiptar se emigrant për të punuar në vende të tjera të Bashkimit Evropian për një jetë më të mirë, dhe këto persona, të cilët dyshohet se janë nga Bangladeshi, vinin në territorin shqiptar për të gjetur punë të ndryshme dhe për të punuar, por me kontrata fiktive, dhe kalonin legalisht e kufirin shqiptar. Dhe për këtë arsye janë arrestuar 26 persona, bëhet fjalë për 5 subjekte, të cilëve është bërë dhe kontrole, të cilët punësonin këto persona të shtetas të huaj, por janë arrestuar edhe disa punojës policie të përfshirë në këtë trafik apo kontrabandim të personave të vendeve të treta. Dhe pra, le themi është zbërthyer i gjithë grupi që ndihmon dhe këta emigrantë që të kalonin nga vendet e tyre të origjinës në Shqipëri e më tej në vendet e dëshiruara, si funksiononte? Flitet shumë në fakt për një bashkëpunim midis tyre dhe shqiptarëve. Në disa raste edhe efektiv të policisë. Po, bashkëpunimi patjetër që është me shqiptar, me biznese të ndryshme, të cilët i merrin këto persona si punëtor në bizneset e tyre, por që të merrin këto persona, pra këto persona të vendeve të treta, pra me origjinë nga Bangladeshi, do të kalonin kufirin shqiptar dhe ka pasur bashkëpunim të këtyre personave të arrestuar të përfshirë në këtë skemë me punojës policie, dhe janë arrestuar dhe disa punojës policie, është arrestuar një specialist në sektorin për të huaj të departamentin dhe për kufirin në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, është arrestuar dhe një komisar shef seksioni për migracionin e parregull në drejtorinë e kufirit të migracionit të Tiranës, po ashtu është arrestuar edhe një inspektor punojës policie në policinë kufitare në Rinas me mas sigurie arrest shtëpie, pra është në arrest shtëpie, dhe detyrim paraqiti për një inspektor tjetër punojës policie në policinë kufitare të Rinas, ku dyshohet nga hetimet e SPAK-ut që këto persona, pra punojës policie, kanë ndihmuar personat e tjerë, pra që kanë këto biznese që interesoheshin për këto persona të vendeve të treta, pra nga Bangladeshi, që të merrin territorin shqiptar për të punuar në bizneset e tyre, dyshohet që i kanë dhënë ndihmë për të marrë kontrata fiktive dhe për të kaluar në territorin shqiptar, po ashtu edhe për të pajisur me viza me leje qëndrimi në vendin tonë. Por hetimi, siç e thash, ka filluar rreth një vit më parë me ndihmën e SPAK-ut. SPAK-u ka bërë gjithë hetimin. Ditën e sotme u ekzekutuan 26 masa arresti, ku arrestuan, siç e thash, edhe personat të cilët janë kokat e këtij grupi të trafikimit të personave të vendeve të treta në vendin tonë, dhe gjithashtu janë bërë kontrolla në bizneset e këtyre të fundit dhe janë sekuestruar edhe disa sende të jashtëligjshme në këto biznese, si 50 telefona, 3 pistoleta, 4 laptop, 5 kompjuter, 13 automjete të markave të ndryshme që janë të këtyre bizneseve, pra ku punonin këto persona të vendeve të treta. Gjithashtu janë sekuestruar edhe 400.000 euro, 700.000 dollar amerikan, 4.000 pound, doza kokaina dhe kanabisi. Pra hetimi ka vërtetuar që përveç se bënin trafikimin e këtyre personave në mënyrë të palishme, kryen edhe aktivitet të palishëm në bizneset e tyre.